Përshëndetje të gjithve, po takohemi sërish me lajmet orës 11. Krye diplomatja e Finlandës Elina Valtonen ka arritur në Kosovë, ku do të qëndrojë për vizitë zyrtare. Në fotografitë e publikuara nga ambasada e Finlandës në Kosovë, ajo është pritur në aeroport nga ministre e punëve të jashtme e Kosovës, Donika Gërvala. Pas pak pritet tani se edhe takimi me styre. E në orët e pasdites, kryeministri Albin Kurti do ta presë në takim ministrën e punëve të jashtme të Finlandës Elina Valtonen. Para ardhjes në Prishtinë, krye diplomatja finlandeze njoftoi në rrjetet sociale se vendi i Ballkanit Perëndimor është në Bashkimin Evropian. Po para ardhjes në Prishtinë, krye diplomatja finlandeze ishte për vizitë në Tiranë. Pas takimit me ministrin e punëve të jashtme të Shqipërisë Igli Hasani, u tha se ministrat biseduan për marrëdhënien ekonomike të sigurisë dhe për rrugën e integrimeve evropiane. Pas Tiranës e Prishtinës, krye diplomatja finlandeze do ta vizitojë edhe Beogradin. E deputeti austriak i Parlamentit Evropian nga të Gjelbërtit, Thomas Waits, deklaroi se ende nuk ka një vendim përfundimtar se kush do të jetë raportues për Kosovën në Parlamentin Evropian. Megjithatë, eurodeputeti austriak, duke komentuar mundësinë që ai ta marrë këtë detyrë, deklaroi se do të ishte i lumtur të kontribuonte në stabilitetin e të gjithë rajonit dhe në marrëdhëniet e mira fshinjësore. Ishi dërguar i posaçëm i SBA-s për dialogun Kosovë-Serbi, Richard Grenell, rikujtoi marrëveshjen për normalizim të nënshkruar mes dy vendeve 4 vjet më parë në shtëpinë e bardhë. Marrëveshja ishte nënshkruar në praninë të ish-presidentit Donald Trump. Duke folur për të, Grenell kritikoi administratën e presidentit aktual Biden. Sipas tij, ai nuk arriti që ta zbatojë atë. Ministri e punëve të jashtme dhe diasporës fton shtetasit e Kosovës dhe diasporën që ta shmangin kalimin tranzit përmes territorit të Serbisë. Thirrja bëhet pas paralajmërimeve të ashtu quajturit Këshilli Organizativ për Blokada se me 6 shtator në territorin e Serbisë do të ndërpritet qarkullimin në rrugët që qojnë drejt vendkalimeve kufitare me Kosovën. Edhe qendra kombëtare e menaxhimit kombëtar u bën thirrje mërgjimtarve që të shmangin të gjitha pikalimet kufitare me Serbinë. Protesta e serbëve të Serbisë pason mbylljen nga Kosova të institucioneve paralele serbe në veri të vendit. Sot bëhen 27 vjet nga vdekja e humanistës shqiptare nobelistës Shënën Tereza. E lindur si Anjez Gonxhe Bojagjiu në Shkup nga prindër shqiptar, më vonë fituese e çmimit Nobel për paqe, më 19 tetor 2003 u shpall e ilumnume nga Vatikani. Më 4 korrik 2016, duke lexuar formulën e shenjtë në emrin e Zotit, Papa Francesku shpalli shenjtërimin e Nën Terezës. Në Kosovë shënohet dita e humanizmit pas vendimit që ka marrë qeveria në shtator të vitit 2022. 5 shtatori përkon me ditën e vdekjes së humanistës shqiptare Anjez Gonxhe Bojagjiu, e njohur si Shën Tereza. Me këtë rast pritet të mbahen edhe organizime të ndryshme. Presidenti Avjosa Osmani përkujtoi humanistën e nobelisten shqiptare Shën Tereza në 27 vjetorin e vdekjes. Osmani tha se për kushtimi i saj për më të varfrit duhet të jetë udhërrëfyes për një botë më humane. Ajo u shpreh se Anjez Gonxhe Bojagjiu me krenari e identifikoi veten si shqiptare, ndaj veprës së saj na mbush zemrat me krenari e frymëzim. Ecim tutje sot nga ora 19:00 në ateljen e Pallatit të Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë, mbahet organizimi bashkohu shpëto jetë. Në këtë ngjarje mblidhen artist për të mbështetur një kauzë humanitare për të mbledhur fonde për fëmijët e prekur nga kanceri. Disa nga emrat që do të performojnë janë Andi Duraku në piano, Krenare Gashi soprano dhe Donjeta Cërmjani në violençel. Ndërmarrja Trepça njoftoi se eksportoi gjatë ditës së djeshme mbi 200 tonë koncentrat të plumbit. Eksporti është kryer nga njësia biznesore minjerat me flotacion Trepça në Stantërg. Muajve të fundit, minatorët shprehen shpesh paknaqësi për vonesa në paga.
Më 14 gusht, qeveria janë daosur trepqes 4 milion euro që të tejkalohej kriza. Një oficer i shërbimit korrektues të Kosovës është sulmuar fizikisht në Hajvali. Policia njoftoi se rasti është raportuar nga oficeri. Viktima ka pranuar tretman mjekësor, ndërsa lidhur me sulmin është njoftuar prokurori. Rasti është shqisuar si sulm ndaj personit zyrtar. Vazhdojnë punimet rinovuese në galerinë e Ministrisë së Kulturës në lagjën Qafa në Prishtinë. Kjo galeri filloi punën në shtator të vitit 2000. Nga atëherë janë organizuar mbi 200 ekspozita individuale e kolektive të autorëve vendorë dhe ndërkombëtar. Ministri i Kulturës Hajrulla Çeku njoftoi se investimet në ndërtesat e institucioneve të kulturës po vazhdojnë në të gjithë vendin. Ndërkohë janë prezantuar për publikun dhe kritikën 5 projektet për sheshin monumentale Ademjesharin në Prishtinë. Monumenti synon nderimin për kushtimin, guximin dhe sakrificën e familjes së Ademjesharit. Kryetari i Prishtinës Përparim Rama deklaroi se këto projekte shkojnë për te atyre standarde që shihen në pjesë të ndryshme të vendit. Ekspozita do të jetë e hapur 7 ditë në ambientet e komunës së vjetër dhe qytetarët mund të votojnë për projektin fitues. Është publikuar fragmenti i filmit Pik Uji me një histori që prek realitetin dhe secili së shpejti vjen premierë në ekranin e kinemas. Filmi i regjisorit Robert Budina do të shënojë premierën më 12 shtator në kinemat e territoreve shqiptare dhe në role ka një ekip aktorësh të njohur. Pjesëtarët e grupit militant Boko Haram në Nigeri kanë sulmuar një fshat në shtetin Jobe duke shtënë drejt njerëzve në tregun e fshatit, ndërsa u kanë vënë flakën edhe shtëpive dhe dyqaneve. Dyshohet se sulmi ka qenë si akmarrje për vrasjen e dy pjesëtarëve të këtij grupi militant. Të paktën 37 persona janë vrarë nga një sulm i militantëve të grupit Boko Haram në Nigeri. Dyshohet se numri i viktimave është shumë më i madh. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Mafa në shtetin verilindur Jobe të Nigerisë. Militantët kishin hyrë në fshat me motocikleta, kishin shtënë drejt njerëzve në një treg, ndërsa shtëpive të fshatit dhe dyqaneve u kishin vënë flakën, kështu ka thënë një zyrtar ushtarak i Nigerisë. Banorët kanë thënë se numri i viktimave mund të jetë shumë më i madh, pasi ka shumë fshatarë që po konsiderohen të zhdukur, pasi ishin ndjekur nga sulmuesit dhe ishin vrarë gjatë tentimit për të ikur, në përshkure dhe gjetiu. Dungus Abdul Karim, zëdhënësi i policisë në këtë shtet nigerian, ka thënë se sulmi në këtë fshat me gjas ka ndodhur si hakmarje për vrasjen e dy të dyshuarve pjesëtar të grupit Boko Haram nga fshatarët. Ndoqët lajmet në RTK, për më shumë zhvillimet akomi në orën 12, diri atëherë, mirë pafshim.